Babi më ka thënë që për herë të parë ka parë një shishe plastike që e kishte sjell deti, ku ka qenë shumë i vogël. Gjithë kalamajt u hodhën det dhe bën një tip gare, kush ta merrte shishen i pari me not. E morën atë shishen, e vunë tek bufia për zbukurim. Në fakt, edhe ne tek shtëpia e gjyshit dhe i gjyshes kemi pasur deri vonë një bufe të tillë. Unë tash po kujtoj rindin time, kur ishim punë të ri dhe gjenim këto shishet e Pepsit dhe të kolave dhe i kthenim në pajisje për të marrë. Njëra do mante sheqerin, kurse tjetra do mante kafen. Këto dyja o puqin kështu, o vendosin në një bazament të bukur, druri dhe u lakoshin, ose u bëshin me skelete, për shembull konsumi qëri bënte me skelete, edhe i bënte me kromime, i bënte të verdhë dhe u fusnin këto brenda. I merreshin nonat tona, i mushin me kafe me sheqer dhe bëshin. Të sushti që ma vonë, kjo u kthy dhe si biznes, filloi të qiste edhe dedi shumë, dedi qiste në Durrës, qiste në Semën, qiste gjithë, filluan të gjejnë të gjithë të tilla. Po ishte gjë shumë madhe, domethënë aq që të bukura dilin këto sa që në fund fare kur filluan duke mos i përdor më i mashin si relike, në ato 2 xhama bufe që kishim, në 2 xhama të vegjël bufe, u manin këto, u mande një shishe Coca-Cola, qelçi, do ishte domethënë shumë kënaqësi ose shumë qef i madh kur të kishin një shishe whisky, Campari, një shishe të jashtme të bukur, të cila u mbushte me raki, dhe kur vishin njerëzit në shtëpi u qerasin me këtë shishe. Po Coca-Cola ose Pepsin e parë për i vërteti? E kam shiju, do të thush ti? Kur e ke shijuar? Emra nuk zet do, po kam punu në për familjet të si të them unë ty, kam qëllu që kam punu ke blogu, kam po ca punime, aty edhe kam shiju. Në Hotel Dajde, për shumë kam ty shumë vonë, në Hotel Dajde, dhe aty e kam shiju. Këtu kanë qenë këto dyqanet, pastaj fillon të furnizojnë këto dyqanet e këtyre diplomatëve. E kam shiu, domethënë nuk them se pisha 2-3 ditë, pija një sot dhe mund pija një mas 2 vjetëve. Se në fakt nuk ta pëlqente ajo shijën, si që shije revizioniste. Nuk ta pëlqente si shije, ne deshim atë limonatën tonë me ujë, me sheqer, me limon të shtyrë dhe si ishte bio. Kurse këto ishin revizionistë, ishin i prodhonte armiku. E kuptove? Për rreth çfarë vitesh bëhet fjalë? Unë, këte? Nga 75 mund kem provu për e të parë. 74-75 për e të parë. Po, 74-75 për e të parë. Ja the njeriu? Unë? O, gjithë me ke shtëpia, të da kështu me luk qaj, gjithë të pika e qik me luk qaj. Po, më jasë se thash? Po kështu nuk ka pas shishet më dhaja, më të rejtë. Kanë qenë kanoqet, kanë qenë shishet, ishin një shije të jashtëzakonshme, shumë mirë kanë qenë. Shishe plastike? Jo, qelqi, unë s'maj me shishe plastike. Ma vonë, mund të them që kur ka hynë këtu, që filloj demokracia, kanë fillu të hynë këto shishet. Që keni shumë e shansim, çdo gjë po mi ka marrë. Nuk i kam bo asë herë ka shpetët, në rrishim gjithë ditën për t'i bërë këto. Ka shpetë nuk i kam bo një herë. D'akordo? Tashi, udhëzime kemi, sepse këto janë shumë të sakta, dhe kështu që udhëzimet i kemi për t'i qpu. I qpojmë vendet për i herë i vendet për t'i qpu. Veglat i kam të bukra të reja, ha? Shumë bukra i kam veglat. Kam ble veglat të reja. Dhe që dojë që kujdes e shtypër. Që fitore, o zote i mund që fitore. Si tha e zura, për e zura. Shika se kam shumë, nuk hape nonta. Nuk hape, u hoqë. E të roqa fort, e vejmë prapë. Po. Po së mërziti, se vejmë prapë. Kam ndodhur dhe kështu bësa? Po, e sa herë, po tje. Po mos nodhe kështu, ku të mësoj unë? Do të nodhe kështu që të mësoj. Dhe që të fala nga Ismet Seferi, këtu u dhe të kafja dhe sheqeri.
parë, më thë që ke parë 10 vjeç. 10 vjeç, i kam përdorë për kur shkoja në sport, që merja rrobat e stërvitjes për atletik atëherë, edhe ishte gjë e madhe, po të kishe të tillë se tjerët kishin çanta me lëkurë gelidhe, po çantat e sportit që kanë qenë. Me pamje të varfër dhe ato, po megjithatë ishin funksionale për atë kohë. Po që sa çfarë ngjyre ishin, se tani mund të gjesh. Përgjithësi, unë bëj mend që kanë qenë bardha dhe me stampa. Nuk kam parë qese, domethënë që të kenë me ngjyra, ose të jenë siç janë qese tani të kartonit. Ato nuk futen ke këto lloj qese, por që janë me ngjyra të ndryshme. Kanë një përgjithësi të bardha. Ishte rezistente si? Ja, nuk ishin nice, ishin bërë për të qenë rezistente. Ishin bërë thjesht vetëm për një përdorim, por ne donim që të jetonte sa më tepër me ne, megjithëse ishte shumë e rrallë për tu marrë, edhe për tu siguruar, nuk ishte. Kush mund të ishte nga jashtë, domethënë kush kishte shërbime nga jashtë, mund të merrte dhe mund të siguroje, edhe ajo ishte me të njohur ose me mik o diçka tjetër që mund të ishte një afërm, edhe që cillte thjesht si dhuratë, cillte këtë qese dhe ishte gjë e madhe. Thjesht si dhuratë, mund cillte edhe këtë qese dhe Po, si realizoni që t'jeton të sa më gjatë, se kush e di kur ju vin të dhurata tjetër? Dhurata tjetër mund edhe mos vinte asnjëherë, se ato shërbimet atëherë kanë qenë jo për gjithë njerëzit, ose kur shkonin student, për shembull që kishin jashtë, mundoheshim ta ngjisnim në mënyrë që mos dukeshë. T'ishte sa më pak, domethënë që mos thonin tjetër që si që ka grisur, që ka prishur, me ato që ishin, me mjetet që ishin. Me qeset tjera kanë qenë qeset të i dukshme që ne kemi pas që i prodhonim në Shqipëri atëherë ato transparentet, merrnim ato dhe i ngjisnim zam ku ka qenë nuk qëndronte shumë gjatë, po qëndronte, i mbanin. Vinovil, që mund të merret, i përdoret në mënyrë që t'ishte po prap ke transparente që mos duke. Megjithatë prap dukeshe se dukesh ajo si arnë, se duke qenë e bardhë, ajo dukeshe katrore që ishte diçka që ishte vendosur brenda. Mundoheshin të vendosin ai rrobe që ishte me ngjyrë më të errët që mos dukeshe ajo. Ideja ishte që të rezistonte sa më gjatë dhe ti ta përdori ato sa më gjatë. Ku e ruan? Ke sirtari librave, se kush kishte mundësi kishte sirtar libra që ti kishe, ose ke komoja, ke rrobat e më të mira që kishim atëherë, ke komodina tona, që t'ishte sa më e shtrirë që të drejt dhe mos kishte fërkim, edhe përdoresh e rrallë. Ai pse qese sigurisht kishte thënë botën, faktikisht kishte thënë botën në atë kohë. Është një shiring që është prej qelçi. Nuk përdoreshin shiringat plastike. Dhe njerëzit në kushtet e shtëpisë këtë shiring e vendosen në një garsë bashkë me agen. I mlidhin me garzën. I vendosin në një tenxhere. Pastaj i mbushnin me ujë, vendosin kapakun dhe i zjenin. Në për spitale dhe ambulanca, këto kishin një autoklav që sterilizoheshin me avull. Kurse në kushtet e shtëpisë, këto i zjenin gati 10 minuta që shiringa të ishte sterile. Vendosin në zjarr. Dhe pasi shiringa zjente, kalonte 360 gradë, ishte e sterilizuar për t'u përdorur përsëri. Kur isha e vogël, unë bëja injeksione normale, por në vitin 84, vjeri im, gjyshiot, më mësoi se si të përdorja shiringën, si të bëja injeksione. Me që unë e kisha shumë dëshirë, të përdorja dhe aparatin e tensionit dhe injeksionet. Ti praktikoja vetë në kushtet të shtëpisë. Dhe ti kur ishe e vogël që kishe në temperaturë në një gjë që do të bëje injeksione, unë ti bëja vetë. Po shiringën... Ma ka lënë dhurat, gjyshiot. Po shiringa plastike? Shiringat plastike në atë kohë ne nuk kishim. Nuk përdoreshin sepse ne nuk ishim të hapur me botën, që të kishim import. Këto ishin shiringa kineze, që i përdorte spitali, ambulancat. Dhe ato që kishin miq
mund të merrni në një që ta kishin në kushtet e shtëpisë. Mos shkonin të bënin injeksione deri në spital kur kishin nevojë për injeksione, e përdornin vetë në shtëpi. Edhe kutin, ja ku i ke. Okay, very good, very good. There we go. Dy duke gatuar, tjerë duke pastruar. Rrofsh, faleminderit. Disa duke gëzuar, tjerë duke recituar. Bëjmë një rresht edhe ecim kështu përpara. Ha? Sounds good. We have to start from the top. 10 people. Half meter distance. Lodhesh atë ti me të zotin. Nga ku rrit shumë, në 2 minuta, në kush e thes. Çfarë është kjo? Nuk ja kam idenë. Tjenë nga ato tende. La qenësh ose i qëtë. Gjithsesi shkon këtu brenda. Ardhja këtu ishte vetëm sepse gjitha dinin që Kepi ishte shumë vend i bukur, paktën ata që kishin vizituar. Ka thash tjerë. Të tjerët pak a shumë kishin dëgjuar fjalë të mira, por ama ndërkohë problemi ishte që ishte shumë i ndotur dhe nuk ishte funksional për asnjëri. Dhe kur e fola këtu gjë me Andrin, do të thonë Okej, më dëgjoj, pastaj tha, shiko, mos e bëj vetëm këtu, se do e bëjmë bashkë të gjithë dhe fillojmë te Kepi Rodonit. Dhe u bë një lajmërim të njerëzit që okej, në këtë datë do shkojmë Kep, kur çdo të vi le të na bashkohet. Shirin po. Sepse shto shiringa ka plot janë mbetje spitalore që vinë nga sanatoriumi i Tiranës edhe nga ky spitali si quhet di. Duhet i qesë tjetër. Sa? Po. Ne jemi. Da. Hadi. Shulli si sifti, pi njerëzit ka rënë. Kë shulli disa shëmton dhe disa jo. Dhe kush nuk ka thjesht të ndërroj. Të jesh pis ka dal në mod. Madje thonë dhe profesion. Dhe njerëzit gjuhën e ka nugu. Mes shullit si të marrë kërkoj. Do të mbeti veç një numër. Diku në hapësirë të bytë. Në zjarë të malë do përbëloj. Dhe nga ky shull do pastroj. Do të mbeti veç një numër. Diku në hapësirë të bytë. Në zjarë të malë do përbëloj. Dhe nga ky shull do pastroj.